Jemi rikthyer në studio, do të flasim në këtë pjesë të dytë për ndryshimet klimatike dhe pasojat që ato kanë sjellë. Është bashkuar me mua në studio eksperti i bujqësisë zoti Ilir Pilku. Zoti Pilku, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Duke marrë shkas në fakt nga një postim juaj në rrjetet sociale lidhur me reduktimin e prodhimit të mollëve në Shqipëri. Tani, nga se ka ardhur, pra nga se është shkaktuar? Efektet klimaterike kanë sjell një ndikim negativ në prodhimin bujqësor, jo vetëm në Shqipëri, por në tërë rajonin, në tërë botën. Kryesisht më indikative është në prodhimin e mollës. Kemi pas një prishmëri molle për një prodhim afërsisht rreth 115.000-120.000 tonë. Arrim ne që të prodhojmë kaq shumë moll në harkun e një viti? Kemi sipërfaqe shumë të kultivuar me moll, kjo dhe fal skemave të subvencioneve gjatë viteve 2008 deri në vitet 2015-2016. Dhe sipërfaqja është rritur nga 800 sa hektar në 4.300 hektar mol të kultivuar, kryesisht në rajonin në qarkun e Korçës, në qarkun e Dibrës, dhe kjo ka sjell një rritje të prodhimit. Nëse kemi pas një balancë negative tregtare gjatë vitit 2006-2008, afërsisht me 67% mungesë në prodhimin e mollës, tashmë ne jemi më shumë se sa konsumi në rast se do kemi një prodhim të plot nga pemtoret. Por këtë vit... është reduktuar prodhimi, ju thoni që është reduktuar me gati më pak, është përgjysmuar gati 50%? Më shumë se sa 50%, është rreth 60% ka pas reduktim. Një humbje shumë të madhe, mund them dhe ajo mollë që ka rezistuar është e dëmtuar, pra nuk është ajo kualiteti cilësia e parë, asë e dytë, për është një mollë e cila është për përpunim. E qartë, zoti Pilku, ka qënë kjo e parashikuar, pra mund të parashikohej një gjë e tillë, apo jemi gjendur për para një fakti të papritur dhe është e vështirë tani që të meren masa? Ajo që do të thoja... Ka qënë e pritshme? Ajo që do të thoja neve u bërë viti i 3, i 4, që bujqësia shqiptare përballet me problematik të kushteve atmosferike, që fillon me një dimër një kohë pranverore ose verore, fillon me një breshër në momentin e vjeljes, ne po kemi breshër dhe gjatë periudhës qershor gusht, që nuk ka ndodhur do një herë, kemi përmbytje nga rreshet e shumta. Të gjitha këto janë faktor të cilat kanë indikimin e vetë në prodhimtari. Nëse do arrini të merreshin masat e duhura në kohë për minimizimin e këtyre rrisjeve dhe këtyre pasojave, do të shmangej një situatë e tillë? Nuk mund të them që do të shmangej 100% kjo situatë e tillë, por të paktën nuk do kishim një rënje të prodhimtarisë në 60%, por mund të kishim në 80-85% prodhim dhe pjesa tjetër do të ishte faktor i ndikimeve të kushteve atmosferike. Pra, duan patjetër të merren masa për të mitiguar riskun atmosferik. Po të shpretosh pak metodikat dhe raportet që jep organizata e Kombeve të Bashkuara për bujqësinë dhe ushqimin prej vitit 2018 dhe në vazhdim pritet deri në vitin 2100 parashikimet e tyre, pritet që të kemi një indikacion shumë negativ nga kushtet atmosferike, pritet temperatura të rritet me 4 deri në 5 gradë, pra do kemi më tepër rreshje dhe përmbytje, dhe gjitha këto kërkojnë hartimin e politikave të reja dhe ndërhyrjeve në disa spektre. Shikoj, unë do ta thoja që duhet të jetë një bashkim forcash, po e quajmë bashkim forcash midis politikëbërjes dhe biznesit. Keni parë sinjale për këtë? Ka pasur vullnet për këtë? Kjo është, ne gjithmonë flasim
dhe diskutojmë për politikat dhe për orientimin e fermerëve. Pra ajo që më vjen keq që Korça përballet me këtë lloj situate, sepse është i vetmi qark në Shqipëri që ka një zhvillim shumë serios, evident, të bujqësisë në tërsi. Po, por si pasojë ndryshimeve klimatike, edhe Vlora po përballet, që është edhe qarku që prodhon pjesën më të madhe të agrumeve në vend, po përballet me të njëjtat vështirësi dhe reduktim të prodhimit. Patjetër, është edhe zona bashkia e Konispolit, ku janë fshatrat Mursi, Zar, Konispol, të cilat edhe ato kam pas një efekt, nuk mund të them që është në atë nivelin aq të lartë sa ka qenë në Korç, po edhe në Zar dhe Mursi jemi me 20% më pak prodhim mandarine, për arsye sepse në periudhën e shtatorit, pra po themi një muaj përpara se të kishim vjeljen e mandarinave, prej një kohë afërsisht 2 orësh, pat një breshë që bëri një dëm shumë kolosal, miliona euro dëm në agrume. Prandaj unë them që në radhë të parë kërkohet një bashkim të fermerëve për të mitiguar riskun e kushteve atmosferike. Dikush mund të më pyesë çfarë sjell një bashkim i fermerëve. Patjetër që është e nevojshme të ndërtohen në stacionet që ne i quajmë në gjuhën teknike sinjal prognozës, që na japin të dhëna satelitore ose dëshifrohen të dhënat e satelitit në lidhje me parashikimet e sakta të motit gjatë 24 orëve, 48 orëve, 72 orëve, në mënyrë që fermerët të marrin ato masat e tyre paraprake. Ka kosto një gjë e tillë? Për qeni sinqert, i nuk funksionon, për arsye sepse kërkohen buxhetet të caktuar, kërkohen specialistë që ti përkthen mesazhet satelitore dhe pasaj t'ja u shpëndajnë fermerëve. Vetë pajisja ka... Pasaj u që thatë, pasaj duhet një punë e koordinuar për t'arritur... Një punë e koordinuar. Vetë pajisja nuk ka se është një kosto shumë e lartë, dhe në këtë rast unë sjell në vëmendje dhe të donatorve që financimet e tyre duhet jenë sa më të qëndrueshme. Janë ndërtuar stacionet të tilla, por funksionimi i tyre është zero. Dhe janë parat të hedhura nga donatorët dhe të cilat nuk funksionojnë. Pra duhet që të kemi, më them në Korç, janë rreth 5-6 stacionet të sinjal prognozës, vetëm një stacion arrin të funksionoj, ndërkohë të tjerët në rajonet e tjera, dhe zonat e tjera nuk funksionojnë. Dhe kjo është një nga ato që ne duhet i kemi sa më të qëndrueshme këto lloj investimesh, dhe bashkimi fermerëve do të jepte këtë mundësi. Se nuk është vetëm thjesht një stacion i tillë të jep informacion rreth klimës, po të jep informacion edhe ndaj sëmundjeve që mund pritën të vinë dhe që sjellin një dëm, në për shembull mund t'i marrë në pemtari, në moll mund t'i marrë për shembull kromën, që është një sëmundje që ose e keni parë kur molla ka një si shenjë, sinjoll, ajo është kroma, pra dhe ti merr masa paraprake duke spërkatur dhe duke eliminuar këtë efekt negativ të sëmundjeve. Kjo është ajo që unë do të thoja që në lidhje me fermerët. Ndërkohë që politikat tona në nivel qendror, unë i shikoj në dy aspekte. Aspekti i parë do ishte që kanalet të kulluese të ishin sa më efektive, pra të funksiononin kanalet e para, të dyta dhe të tretat, në mënyrë që kur kemi përmbytjet nga rreshtet e shiut, mos kemi masivitet. Shiko, nuk është t'jemi shumë të drejtë për drejtë dhe të sinqertë në këtë bisedë, nuk është se
kjo është një efekt vetëm në Shqipëri, ne shpeshherë shikojmë se si përmbytet Italia, si përmbytet Greqia. Sigurisht, kjo mund të jetë një realitet për këdo, për këdo vend, por ajo që bën diferencën dhe bën dallimin është mënyra se si reagohet. Ndaj këtyre fatkeqësive apo dukurive, fenomeneve natyrore që janë të pashmangshme. E kam thënë shpesh që ato strategjitë që ne ndërtojmë, të cilat janë voluminoze dhe kur i shfleton, janë strategjitë shumë të mira të përgatitura, duhet patjetër që të zbatohen me përpikmëri, kërkohen edhe buxhetet të caktuara, kërkohen dhe financime nga buxheti i shtetit. Në rastin konkret, nëse do flasim për strategjinë e ujitjes dhe të kullimit 2019-2031, është shumë mirë e përshkruar, janë vlera financiare për katë se çdo vit që kërkohen në mënyrë që të kemi rritje dhe të sipërfaqes së ujitur, po dhe asaj të kulluar. Dhe ndoshta për gjithë teleshikuesit e televizionit juaj, unë mund t'ju them që është një lajm i mirë që Banka Botërore... Po, lajmi i përcjell një ditë më parë nga Ministria e Bujqësisë. Po, një fond prej 64.6 milionë euro, të cilat do të shkojnë kikërisht për të parandaluar pasojat nga ndryshimet klimatike. Është një fond kredi 67 milionë, nëse nuk gabojmë, dollar që ka disa komponentë, pra nuk është vetëm për ujitjen dhe kullimin, po ka disa komponentë që janë edhe disa sektor vital, siç është vaji ulliri dhe vaji ullirit, por një pjesë e këtij fondi do të jetë edhe për ujitjen dhe kullimin. Pra kjo duhet jetë dhe aq më shumë pastaj që nëse ne do të gjykojmë midis qeverisjes lokale dhe qendrore, duhet që qeveriset lokale duhet jenë më të ndërgjeshme, më efikase në menaxhimin e fondeve dhe se janë edhe më afër, edhe i dinë shumë mirë nevojat që kanë fermerët. Për arsye sepse e kanë ato në rolin e tyre, e kanë kanalet e dyta dhe të treta. Pra po të shikosh, është një fond i Bankës Botërore i mbyllur para 2-3 vjetësh, çdo bashki ka mjetet përkatëse të tyre, ka bordet e kullimit, ka mjetet përkatëse, ka drejtori bujqësie dhe duhet jenë më pranë situatave të tilla dhe një bashkërendim të punës. Ndërkohë pastaj që palën për përmendur që pika e dytë që unë do të përmendja është që në një situatë të tillë që pritet të jetë e shpesh, pra nuk është diçka që ndodhi tani dhe nuk do ndodhi më, duhet patjetër që të buxhetohen nëpërmjet të skemave të subvencionit dhe të grantave të buxhetohen investimet të cilat e bëjnë të mundur mitigimin e këtij risku. Kryesisht, nëse do flasim për premtore, duhen rrjetat antibreshër. Dhe kjo është tashmë nuk është një gjë që ta quajmë ne ferm moderne ose jo moderne, po është një domosdoshmëri. Unë e quaj këtë një domosdoshmëri dhe për këtë arsye buxheti i subvencioneve duhet patjetër që të ketë si përfshirje grantet për këtë lloj. Dhe duke qenë në këtë drejtim. Patjetër, duke qenë se ti bën promovon dhe rrit investimet të tilla në mitigimin e risku, do t'a kenë dhe më të kollajt, më të mundshme, do t'a kenë dhe institucionet e sigurimeve, të cilat janë private, për të futur sigurimin në bujqësi. Sigurimi në bujqësi, një nga çështjet e mos përfshirjes së sigurimit në bujqësi, është sepse kompanitë e sigurimit janë investime private, nuk të siguron nëse nuk ka një... Edhe sigurimi bujqësisë është një sfidë më vete. Është një sfidë vete. Ti duhet i japësh disa mundësi që ke bërë investime që mitigojnë risku në mënyrë që ato të përfshihen në këtë pjesë. Që të marim brapsh pastaj gjithë apo të dëmsh problem për humbjet e tyre. Tani ajo që na shqetëson, duke qenë se ky vit ka sjellë reduktim të prodhimit të mollëve, të agrumeve dhe ne jemi në vite dhe shtohet rritet të konsumit. Të vreshtit gjithashtu. Do kemi rritje të çmimeve duke qenë se është reduktuar prodhimi? Shiko, është bujqësia është shumë komplekse. Tregjet janë shumë komplekse.
Po shikojmë për herë të parë në Shqipëri, ne gjithmonë kemi importuar mol, kryesisht nga afërsisht rreth 70%-80% ka qenë mol nga Italia, dhe 20%... Pasaj e kemi lënë vendin Serbi? 20% ka qenë, 20-30% ka qenë nga Greqia. Si vjet, ne shikojmë dy shtetet që cilat kam penetruar me produktet e tyre, kryesisht me mollën në Shqipëri, është Serbia në radhë të parë, dhe një shtet, një treg i ri, që është Moldavia. Moldavia është një nga shtetet më të fuqishme në kultivimin e mollës, në mos gabohem, në Europë është e dyta e treta, dhe ne shikojmë që po penetron në tregun shqiptar moll nga Moldavia. Kjo duhet na bëjë neve të mendojmë dhe të strukturojmë suportin ton pra në politik bërë në mënyrë që kjo që ka ndodhur të jetë viti i fundit dhe ne të shikojmë mundësinë që këto lloj importe ti zvoglojmë. Edhe një herë thash, mos uzurpohet tregu le të themi nga produktet e importuara. Edhe një herë thash që ne prodhojmë afërsisht 120 mijë tonë moll, kemi një konsum në mos gabohem konsum kombëtar që shkon afërsisht rreth 100 mijë tonë. Pjesa tjetër është disa varietete të cilat ne nuk i kemi masive, kryesisht varietetet Fuji. Dhe pjesa tjetër është ajo molë e cila kalon në industrinë e përpunimit. Ne kemi tashmë tre fabrika që përpunojnë molën në Dibër, në Korç dhe në Malësi të Madhe, pra që nuk përdorin koncentratin për prodhimin e lëngjeve, por përdorin direkt lëndë parë, direkt të molën. Pra ne duhet ta shikojmë, duhet jemi më agresiv në këtë pjesë, në politikë bërjen tonë, në mënyrë që mos kemi importe. Unë kam bërë, para pak kohësh, kam bërë dhe një vlerësim. Ne kemi afërsisht 3-4 milion euro importe të lëngjeve që na vinë nga Austria dhe vendet e tjera, të cilat ne fare mirë, këte lloj lëndë të parë, këte mundësi e kemi të mundur ta bëjmë në vend dhe të reduktojmë sa më shumë. Reduktimi sa më shumë i importe do sjellë një ekonomi më të mirë për më të qëndrueshme. Dhe me perspektivë zhvillimi, se kjo na intereson. Tani jemi në limitet e kohës, por vetëm një mendim të shkurtur mbi dëftesat tregtare. Projekt ligjin e Ministrisë së Bujqësisë për dëftesat tregtare që jep mundësinë fermerëve të marrin kredi duke lënë kolateral prodhimin. Si e shihni? Dëftesa tregtare është shumë funksionale. Një nga ato është për arsye të kolateralit në kredimarrje. Unë do t'isha, ka funksionuar shumë mirë në vendet të Afrikës, Amerikës të Jugut, kryesisht në Brazil, në Afrikë, ka funksionuar, por ka funksionuar në ato shtete ku ka masivitet, ka sipërfaqe të mëdha të kultivuara dhe kuptohet që prodhimi është një kolateral e cili t'i e kalon në një magazinim. Pra, në vetë vete është një kolateral dhe ka funksionuar. Unë do t'a shikoja me një sy pak më ndryshe, sepse edhe e lidhë këte dhe me raport progresin e Këshillit të Europës, ku theksohet që kontabiliteti i fermës duhet jetë të është një detyrim. Nëse ne do kemi një kontabilitet të thjeshtuar të fermës, pra nuk flasim më për persona fizik ose shoqëri bashkëpunimi bujqësor ose SHPK, ne e drejtojmë drejt një bilanci fare të thjeshtuar të fermerit, atëherë ai e vendos shitjen që ka bërë, e vendos në bilancin e fund vitit. Dhe ajo gjykohet sepse është e kapitalizuar dhe gjykohet pozitivisht edhe nga sistemi bankar. Duhet marrin disa hapat të cilat do ta çojnë bujqësinë në një lloj formalizimi më të mirë, janë më smart për të mos rrezikuar dështimin e nismës, le të themi. Po. E qartë, zoti Pilku, unë ju falenderoj, kënaqësi që ishit me ne. Faleminderit juve. Faleminderit edhe ju që na ndoqët, kemi mbërritur në fund të emisionit edhe për ditën e sot me Miru Takofshin.